16 vjeç, një fëmijë çerr në televizion, kur gjithë ishin shumë të mëdhenj se sa unë, unë punoja me ta dhe natyrshëm ato kanë qenë eksperienca që më kanë formuar dhe unë sot nuk njoh asgjë tjetër përveç televizionit, sa i takon pjesës së profesionit. Qartë, por në backstage, ëh, tek ajo tryeza, tavolina e montazhit, aty si e kupton për shumë që ajo ishte gjëja që të pëlqente, të tërhiqte, domthonë si nisi se ndoshta që fëmijë kanë pasur një dhunti për aspektin e gjuhëve të huaja, e cila më pas u transmetua edhe tek aftësitë kompjuterike dhe një pasion i veçantë për filmat, për të kuptuarin e televizionit në tërsi. Pata mundësim për të njësur 16 vjeç në televizion, këtu jam, jam diçka më i madh, po imagjinoj që dukesha edhe më i vogël atëherë. Dhe natyrshëm që kanë qenë eksperienca të tilla që krahas montazhit kanë bërë përthuajse çdo punë që ekziston për të bërë në televizion. Ndash në titra, teknik audio, në regji, ndihmës regjisor, teknik pulti, i kanë përvuar gjitha derisa arritën stadit në gazetarit. Po cili ishte ai moment pasaj që bëri këtë, po themi, kapërcimin nga backstage-i në ekran? Në fakt, ndoshta nuk e dija nëse do bëhesha gazetar, në moshën 16 vjeçare, megjithatë kisha fatin që të kisha shumë figura të cilët i shija me respekt edhe me admirim edhe më mbushën mendjen në mënyrë indirekte, pa më thënë bëhu gazetar, për t'i kuptuar ata, për t'i pasur si shembuj, si modele dhe natyrshëm zgjodha që të vazhdoja rrugtimin Pra si më thënë erdhi si një pan ata diçka te ty, ëh, ta sugjeronim pse nuk hyn edhe ti te gazetaria në ekran. Gjithmonë ndodhte që edhe kur isha montazhier, pa bërë as shkollën e gazetarisë, më kërkonin sugjerime për tekstin, ide, si ta bëj këtë gjë, si ta bëj atë gjë, dhe vitet që ka qenë natyrshëm. Po si ky kapërcimi nga backstage-i në ekran, pra ata njerëz që kalojnë me vite, domthonë fiksohen, e kanë shumë të vështirë kapërcimin për të dalë dhe për të përballuar ekranin. Po diçka brenda teje ka qenë, ëh, që dëshiroje. Nuk besoj se ka qenë lehtë, për të qenë i sinqert, sepse natyrshëm kur qëndron shumë vite në backstage, edhe sidomos ajo periudha siç ndodhi me mua për shembull, nuk nisa më njëherë punë si gazetar pasi përfundova shkollën për gazetari. Unë vazhdova edhe një vit, akoma të vazhdoja si montazhier. Edhe brenda teje lindin këto dyshimet, a bëj unë për këtë punë, a jam unë i aftë? Natyrshëm edhe kur je pak tip introvert, pak i mbyllur në vetvete, mendon që gazetari është ai personi i cili flet me të gjithë, është në çdo moment duke bërë biseda, duke kërkuar informacion, a mund ta bëjmë diçka të tillë edhe është një kur që ja kam trajtuar, ja kam ofruar vetes që të bëhem më ekstrovert, më i komunikueshëm, kam punuar me njerëzit, madje edhe duhanin për këtë arsye e nisa sepse mendoja që një gazetar duhet që të pi cigare. Po pse duhet ta fitoje këtë vezë? Është një nga ato modelet që kisha, të gjithë pinin duhan. Atë moment mendova, okay, gazetari kështu e pastaj. Është ai momentin mes domethënë pjesëve të emisionit në publicitet që pa shpejt 2-3 minuta. Imagjino ato talk show të vjetra të Amerikës që e pinin edhe në studio për shembull. Të tjera ose filmi Joker për ata që janë më të tjera kohë ato. Dhe vim pasaj tek ky sezon, ëh, prej pak më shumë se një muaj në transmetim me Top Tokun, por që këtë vit vjen i profilizuar me ekonomin në fokus, si ose ndoshta mund mos trajtohen edhe aspektet tjera, por fokusi është ekonomia. Në fakt, ekonomia është një fushë kaq e gjerë, sa që ka hapësirë brenda edhe për politikë, edhe për diplomaci, edhe për kronikë, edhe natyrshëm që, jo sepse ideja është që ndonjëherë njerëzit tremben, edhe vetëm paragjykojnë nga jashtë, e shoh edhe mes kolegësh gazetar, ekonomi nuk marr vesh fare, nuk dua fare të kem të bëj. Megjithatë janë çështje shumë praktike. Përpiqemi dhe gjithë vizioni jon ka qenë që në thelb të kemi një ekonomi të qartë, ashtu sikur se ne ndjejmë çdo ditë në xhepat tona. Sa dëmshtrentohet nafta që unë i hedh makinës, siguracioni i cili do paguaj, pensionet sa do ta ketë gjyqja ime pensionin në vitin e ardhshëm. Absolutisht, kështu që në këtë mënyrë përpiqemi që t'i largojmë edhe atë modelin që ka qenë në Shqipëri, sidomos në 20 vitet e para të tranzicionit të gazetarisë ekonomike që flisnim vetëm me shifra dhe duhet të kishe mbaruar për financë që të arrijet kuptoje një kërnik. Ke shumë të drejt. Unë një nga meraqet që kam pasur kur isha dhe unë që punoja në backstage dhe ftonim specialist, ku di unë njerëz të do më ndihmë profilit të lartë të financave, këtë të lutem, porosisja me fjalë sa më të thjeshta, sa më të kuptushëm, se është një nga fushat më të vështira për ta kuptuar. Kështu që këtu duhet ai sekreti tani i yt për t'i zbërthyer, për të qenë sa më të kuptueshëm në përshpite shqiptarve.
çfarë të duhet, cila është puna që duhet bësh? Është një punë së pari ti duhet ta kuptosh atë gjën që flet. Sado të thiesh që përpiqesh që ta bësh, edhe ndonjëherë duhet bësh pyetje që ti mund ta dish mjaft mirë, por për hatër të audiencës duhet që ta bësh. Dhe por mbi të gjitha është sekreti që ta kuptosh atë çfarë po flet, sepse në fushën tonë, sidomos nëse ti kupton diçka nga ekonomia, ndodh që i ftuari merr avantazhin në atë bisedë. Dhe unë jam apo më saktë gjithë gazetarët e ekonomisë jemi në të dezavantazhuar me kolegët e tjerë për faktin se jemi tërkohës duke lexuar çdo legjislacion i ri, çdo ligj i ri, çdo praktik, çdo fush, domethënë duhet njohim nga energjia tek transporti, nga financat tek Banka e Shqipërisë, është një fushë edhe e pasur me kaq shumë kontakte saqë kolegët e tjerë nuk besoj se na lakmojnë në këtë pjesë. Jo, pse? Unë mendoj që normalisht për të qenë i përgatitur çdo gazetar duhet të jetë i interesuar rreth e qartë, jo vetëm për fokusin e tij, por edhe në fushat e tjera. Janë të gjitha, po themi, armë, në duart tona për pyetje apo për të përballur me çdo të ftuar që kemi. Nga e hëna në të premte e kemi të njëjtë refrenin. Po, i përditshëm, besoj e ndajmë të bashkëvojtjen për të pasur emisione të përditshme. Çfarë ke kuptuar nga ka ky një muaj? Domethënë, përditshmëria, çfarë si e ndjen? Përditshmëria është praktikisht punë, dhe pak kohë ekrani gjithmonë, sidomos nëse ke përditshëm për jetën personale, megjithatë përpiqemi që ti menaxhojmë të dyja, shfrytëzojmë fundjavat. Kjo është nga aspekti personal, por nga aspekti i punës pastaj natyrshëm që në Top Channel vjen më ndryshe ekonomia, vjen me një peshë më të madhe dhe një përgjegjësi më të madhe, megjithatë të ftuarit e kuptojnë këtë gjë dhe e ndajnë të seriozitet edhe këtë dëshirë për dënë informacionin më të mirë të ka audienca. Tani, ti për te i kësaj gjaketës edhe kolares të Top Talkut, por kështu, në këtë veshje si e sot, qarë natyre? Dhe për qëfar natyre e njeh ti vetën? Unë e njeh vetën për një natyrë shakagji, gazmor, shpirti grupit, ëh? Shpirti grupit gjithmonë duke bërë edhe buda alliqe në një redaksi, mund të gjesh kudo sepse un kam lëvizur shumë gjatë eksperiencës time profesionale, mund të kem provuar thuajse çdo televizion që është në Shqipëri, dhe në të gjitha vendet kam përpjekur që të lë diçka timen. Diku duke bërë një kolazh me libra fake, gjatkohës panajirit librit për kolegët, që do të thotë mund merr një libër, edhe printon, do të bëj një libër ty për shembull kur të jetë panajiri i librit, ta stampojmë, bie ta sulo dhe do të gjej një përshkrim interesant thjesht për ta pasur, edhe bëm një panajir faktikisht me të gjithë kolegët të këtyre librave. Apo në momentin që koleksionoj këto suvenirët nga terreni, vdes, sepse, okej, kam bërë gazetarin e ekonomisë, por gjëja që më ka pëlqyer më shumë është kur del nëpër protesta, kur del në situata të vështira si tërmeti, apo nëpër vizita jashtë, qoftë edhe në front të luftës, pse jo, kam pasur gjithmonë këtë dëshirën edhe i lakmoj gjithë ata që arrinë që të shkojnë. Dhe koleksionoj nga këto bombat e vogla që siç quhen, apo këto gazin do të cielës deri tek. Po çfarë ke në shtëpi? Kam maskë kundra gaz, kam fishek të mbaruar të gazit lotësjellës, kam tabela nga ato protestat që thyeshin dhe bëheshin, bexhat pastaj në çfarë do lloj akreditimin, çfarë do lloj konference që shkohet, gur nga tunelet edhe sa po hapura në Shqipëri, pra praktikisht për të pasur një suvenir nga gjeologjia. Pra kuptojmë që edhe të pëlqen shumë edhe tutosh, është pjesa më e bukur. Faktikisht, fakti që kam qenë në televizion edhe gazetar mbi gjithë. Jo, edhe tutosh edhe në fundjava, jo vetëm për sa i takon punës, por edhe për qef. Absolutisht, të udhtosh edhe të zbulosh botën, besoj është ajo, sepse ne punojmë në fund të ditës, besoj. Ajo është objektivi kryesor, të njohësh sa më shumë kultura, sa më shumë eksperjenca, jo vetëm në Shqipëri, sepse edhe në Shqipëri kam pasur fatin që të vizitoj vende që shumë pak i dëgjojmë por që janë mrekulli. Por edhe jashtë pastaj. Për shkak këto do të çoje në Shqipëri, ato shumë pak, do të thonë pak të njohur, por që ty të ka pëlqyer shumë. Nëse do të ndërmerrnit një rrugtim nga Tepelena për Meti për dal pastaj pas mbuluar çfarë ka në mes, për dal në Kolonjë dhe në Ersek, është një perlë e gjitha dhe rrugët tani që janë fantastike, ti kalon aty dhe duket vetja si. Ti ke bërë me këto rrugë të reja. Me rrugët e reja. Unë kam bërë dikur. Ishte, e kam bërë edhe në 40 e ca gradë, e di për qarë fletë, për që është shumë e bukur.